Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët sërish në kursin e gjuhës angleze në mësimin e tretë. Si kundër e kemi bërë të traditës, le të themi, do doja t'ju flisja pak se çfarë do të përmbaj këtë mësim dhe më pas do të vijojmë të përvetësojmë një uri të reja nëpërmjet programit. Atëherë në këtë mësim, pra në mësimin 3 të gjuhës angleze në nivelin e parë, ne do të mësojmë të njohim ngjyrat, do të mësojmë të përshkruajmë një objekt dhe disa objekte sipas ngjyrave përkatëse. Do të mësojmë për emrin vetor për kafshë dhe sende, ndryshon disi nga në lidhje me gjuhën shqipe, pra në gjuhën shqipe ne përdorim një përemër të njëjtë si për kafshët, sendet dhe njerëzit, ndërsa në gjuhën angleze situata ndryshon pak. Do të mësojmë të përshkruajmë një objekt sipas përmasave të tij, pra kryesisht një objekt kur është i vogël, kur është i madh. Do të mësojmë të njohim profesionet të kryera nga një person ose dhe nga disa persona, pra kur ne flasim për një profesionist dhe disa profesionista, atëherë përsa i përket aspektit gramatikor, emri pra merr trajta të ndryshme, të cilat do t'i shohim dhe nëpërmjet praktikës që ne do të bëjmë nga programi, pra. Tjetër, çfarë do të mësojmë në mësimin 3? Në mësimin 3 do të mësojmë të bëjmë pyetje të thjeshta, sikundër dhe në mësimin e dytë ne mësuam të bënim pyetje të thjeshta në gjuhën angleze. E njëjta gjë do të ndodhë dhe sot, ne do të mësojmë pyetje të thjeshta dhe do të mësojmë gjithashtu të si të mund të përgjigjemi rreth profesioneve të caktuara, rreth pronësive, pra nëse ne do të pyesim se çfarë posedon, çfarë ka dikush në të tijen, le të themi, e kështu me radhë. Atëherë le të falem Fillojmë pa humbur kohë me programin. Hello. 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 White. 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 Pra, sikundër folëm pak më parë, pjesa e parë e mësimit ka të bëjë me njohjen e ngjyrave. Sikundër dhe ju mund ta shihni nga situata, flitet pra për sendet të cilat kanë ngjyrën e parë dhe më pas nëpërmjet tre fotove që ne na jepet nga ky mini ushtrim, ne do të identifikojmë pra ngjyrën e bardhë, e cila është shkruar dhe nëpërmjet fjalës pra white. E njëjta logjik pra do të ndiqet edhe për fotot e tjera apo për situatat në vazhdim. Black, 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 red, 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 red. Pra, bëjmë një përsëritje të shkurtër. White do të thotë e bardhë, black do të thotë e zezë dhe red do të thotë e kuqe, pra ngjyrë e kuqe. Blue, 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 blue. Blue. Green, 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 yellow, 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 yellow. Pra, sikundër arritëm dhe ti dëgjoni nëpërmjet versionit audio, blue, sikundër dhe shkruhet, pra do të thotë blue, ngjyra blue, green do të thotë jeshile, ngjyra jeshile, sikundër ne mund të shohim edhe nëpërmjet fotove, të cilat i kanë ilustruar pra ngjyrën përkatëse, dhe yellow do të thotë e verdhë. Yellow. Yellow. Blue. Blue. White. White. Green. Green. Black. Black. Red. Red. Yellow. Yellow. Pra kishim një përsëritje të gjitha ngjyrave të cilat të bëm dhe ushtrimet përkatëse. The apple is green. Në këtë situatë ne do të lexojmë fjalinë e cila është e vendosur në ekran, pra në program, dhe më pas do të çekojmë foton përkatëse që i përket pra kësaj fjalie, pra që përshkruan objektin përkatës. Duhet të jemi pak të vëmendshëm sepse në këtë situatë pra ne kemi një objekt apo një send nëpërmjet së cilës ne japim përshkrimin e saj duke identifikuar dhe gjyrën përkatëse. Ta dëgjojmë edhe një herë. The apple is green. Pra, molla është jeshile. Dhe duke parë të gjitha fotot, shohim se kjo është fotoja e saktë që mund të përputhet me përshkrimin në fjali. The milk is white. Qumshti është i bardhë, e njëjta logjik, pra, e njëjta aniqësi qëndron dhe për të gjitha fotot e tjera. The car is green. Makina është jeshile. The rice is white.
Orizi është I bardhë. The bicycle is green. Bicikleta është jeshile. The car is white. Makina është e bardhë. The eggs are red. The apples are green. Doa të ndalohesha pak në këtë situatë, sepse po thuaj se është e njëjtë me situatën e mëparshme, pra ne kemi objektin dhe objekti përshkruhet nëpërmjet ngjyrës, po nëse në situatën e parë ne kishim një objekt që përshkruhej nëpërmjet ngjyrës përkatëse, në këtë situatë të dytë ne kemi disa objekte nëpërmjet së cilës objektet pra përshkruhen nëpërmjet ngjyrës përkatëse, pra kemi disa objekte me ngjyra të caktuara. Gjej momentin dhe mundësinë që pse jo të përsërisim dhe shumësin e emrave. Në këtë situatë, sikundër dhe vëmre pra, kemi të bëjmë me disa sende, kështu që le themi në situatën e mollës, pra shohim që apple, fjala apple është e shoqëruar nga shkronjat s për të na treguar ne se tashmë nuk kemi të bëjmë me një moll, por kemi të bëjmë me disa moll. Ose nëse shprehemi në formë gramatikore, tashmë ne nuk kemi të bëjmë me një emër në numrin 1-jos, por kemi të bëjmë me një emër në numrin shumës. Dhe një element tjetër që na identifikon faktin se ne kemi të bëjmë me disa sende apo me disa moll, identifikohet edhe nëpërmjet foljes are. Pra nëse ne do të bëjmë fjalë për një moll, atëherë folja do të ishte is, pra është, por nëse ne bëjmë fjalë për disa moll si kundër e vëmre dhe në figurë, folja pra shëndrohet dhe kthehet në ar. E njëta logjikë dhe ligjësi qëndron dhe për fotot e tjera. Ndërkohë do të shohim gjithashtu dhe ngjyrën përkatëse, për të bërë dhe çekun e duhur, sepse kemi të bëjmë me disa sende në këtë pjesë. E dëgjojmë edhe një herë. The apples are green. Mollët janë jeshile. The pens are green. Stilolapsat janë jeshil. The cars are white. Makinat janë të bardha. The bicycles are white. Bicikletat janë të bardha. Pra njëta ligjësi ndodh edhe me bicikletat. Fjala, nëse do të bëhej fjalë për një bicikletë, do të kishim bicycle, të pashoqëruar nga shkronjat s, të cilët na tregojnë numrin shumës të emrit, por gjithashtu kemi dhe foljen are që na identifikon se kemi të bëjmë me numrin shumës të emrit apo me disa objekte. Dëgjojmë edhe një herë. The bicycles are white. Bicikletat janë të bardha. The bicycles are red. Bicikletat janë të kuqe. The egg is blue. Atëherë në këtë situatë ne do duhet le të themi është një mini ushtrim i vogël, do duhet të gjejmë fjalën përkatëse e cila jo vetëm na tregon pra ngjyrën e objektit, por dhe numrin e objektit. Në rastin e parë, the egg is blue do të thotë veza është blu, kemi të bëjmë me një objekt, ndërsa në rastin e dytë, kemi të bëjmë the eggs are blue, kemi të bëjmë me disa vezë, tre vezë konkretisht, të cilat janë ngjyrë blu. Jepin gjithashtu fjalit përkatëse dhe ne duhet të zgjedhim fjalinë e duhur e cila përshkruan në mënyrë të duhur foton, pra përshkruan vezë, disa vezë dhe vezë të cilët janë në ngjyrën blu. E ndjekim edhe një herë? The egg is blue. Në rastin e fjalisë së parë bëhet fjalë për topat, kështu që nuk përputhet le të themi me foton ton. Në rastin e fjalisë së tretë bëhet fjalë për një bicikletë, kështu që fjalia e saktë the eggs are blue është fjalia e dytë. The eggs are blue. E njëjta ligjësi qëndron dhe për foton e radhës, pra nëse ne shohim me vëmendje foton e radhës, të bëjmë sekondor dhe bëm pak një përsëritje më parë, kemi të bëjmë me një objekt, pra me një send i cili është bicikletë, është në ngjyrën e verdhë dhe si thamë neve, kur kemi të bëjmë me një send, atëherë nuk kemi të shoqëruar, pra nuk e kemi të shoqëruar fjalën me shkronjën s. Kështu që në rastin e parë the eggs ne kemi të shoqëruar me shkronjën s dhe ka të bëjë me
vezët nuk ka të bëj fare me bicikletën. Apo nëse mund të ndihmojmë më tepër, ndihmojmë edhe nëpërmjet foljes, nëse do të ishte një objekt, nuk do të ishte are, folja, por do të ishte is. Kështu që le të themi e kancelojmë këtë fjali, pra nuk është e përshtatshme për foton tonë. The balls are red, e njëjta gjë ndodh, pra kemi të bëjmë me disa topa dhe fjalia e tretë është fjalia e saktë sepse na përshkruan objektin të cilën ne kemi në foto. The bicycle is yellow, pra bicikleta është e verdhë dhe fjala bicycle nuk është e shoqëruar nga shkronja s dhe na tregon se bëhet fjalë për një send dhe gjithashtu është e shoqëruar me foljen is ose është që na tregon pra se ne kemi të bëjmë me një send apo kemi të bëjmë me një emër në numër njëjës. Dhe e çekojmë. The bicycle is yellow. E njëta rregullsi, njëti le të themi ligj vlen dhe për fotot e tjera. Atëherë sekundor dhe shohim, në foton e parë kemi të bëjmë me një makinë, ndaj fjalia e saktë është The bicycles are yellow. The car is black. E njëta gjë ndodh pra dhe për fotot e tjera. Në këtë rast në foton tjetër kemi të bëjmë me disa makina, pra janë dy makina, prandaj ne do zgjedhim fjalinë e saktë. The cars are black. Dhe në foton tjetër, pra kemi të bëjmë me një top, pra bëhet fjalë për një emër në numrin njëjës, pra kemi një send, ndaj fjalia e saktë. The ball is red. Dhe në rastin konkret, kemi të bëjmë me disa topa, kështu që le të themi kemi numrin shumës të emrit balls, pra dhe kemi të bëjmë pra me tre topa. Ndaj fjalia e saktë. The balls are red. The is red. Në këtë situatë ne do duhet të identifikojmë fjalën e saktë e cila përshkruan foton. Pra, në këtë situatë ne përfitojmë nga rasti dhe le të themi përsëritim edhe një herë ligjsinë që ndodh, rregullsinë që ndodh, nëse ne kemi të bëjmë me një send, pra fjala nuk është ose emri nuk është i shoqëruar me shkronjën s, ndërsa nëse ne kemi të bëjmë me disa sende, në rastin konkret me disa makina, atëherë fjala cars pra është e shoqëruar me shkronjën s. Dhe ne shohim nga fotoja se kemi të bëjmë me një makinë, pra me një send. Kështu që opsioni i saktë është the car is red. The car is red. E njëta situatë ndodh edhe me plotësimin e fjalisë tjetër. Pra këtu kemi të bëjmë me disa makina, kështu që emri i makinë, pra do duhet të jetë i shoqëruar me shkronjën s për të na treguar neve se kemi të bëjmë jo më me një makinë, por me disa makina. Pra na tregon shumë si ne emrave. The cars are red. Pra makina is black. Makina është e kuqe, makinat janë të kuqe. Dhe këtu kemi të bëjmë me një mace. The cat is black. Macja është e zezë. Dhe këtu kemi të bëjmë me disa mace, atëherë vendosim. The cats are black. Pra, macet janë të zeza. The fish red. E njëjta ligjësi që ndron dhe për këtë situatë dhe për këtë foto, pra kemi të bëjmë me një peshk, ndaj sikundër tham, pra folja i tregon se ne kemi të bëjmë me një send, pra tregon një emër në numrin njëjës, ndërsa folja ar tregon se ne kemi të bëjmë me disa sende ose me disa kafsh, pra tregon numrin shumës të emrit. Dhe në rastin konkret ne kemi të bëjmë me një peshk, kështu që le të themi fjalia e saktë do të plotësohet nëpërmjet foljes is. Unë do doja t'ju kujtoja edhe diçka tjetër, në gjuhën angleze fjala peshk si le të themi numrin 1 apo në numrin shumës nuk ndryshon, është e njëjtë, ndryshon nga gjuha shqipe ku fjala peshk në numrin 1 shumës bën ndryshim. Atëherë ti rifemi pra situatës tonë, ne kemi të bëjmë me një peshk, prandaj për do të mund të klikojmë pra foljen is. The fish is red. The fish ja, pra, red. Ja pra ku qëndron diferenca, në foton e parë ne kishim një pesh, ndërsa tani kemi disa pesh, dhe si kemi thënë, ku kemi të bëjmë me disa sende ose kafsh, atëherë nuk përdorim foljen is, por do të përdorim foljen ar, që na identifikon se ne kemi të bëjmë me disa kafsh. The fish are red. The bicycle. Yellow.
Pra, peshku është i kuq, peshqit janë të kuq, e njëjta listë që ndron dhe për biçikletën. Kemi një biçiklet. The bicycle is yellow. Ndërsa në foton e dytë kemi disa biçikleta, ndaj do duhet të klikojmë pra foljen R. The bicycles are yellow. Pra biçikleta është e verdhë, biçikletat janë të verdha. It is red. It is blue. Do doja të ndalesha pak në këtë pjesë të mësimit, sepse tashmë ne po marrim një njohuri të re, pra është le të themi fjala it, që do të thotë personifikon pra një përemër, por një përemër i cili tregon gjendjen e një kafshe apo të një sendi të caktuar. Është njësoj sikur ne themi ai ajo. Nëse në anglisht ai ajo është he she, atëherë ne përshkrimin e një sendi apo të një kafshe e bëjmë nëpërmjet kësaj fjale apo le të themi nëpërmjet këtij përemri vetor që është it. Pra, it is blue, përmendet shpesh kur ne duam të përshkruajmë apo kur duam të identifikojmë një kafshë dhe një send. Ndryshe nga gjuha shqipe që është e njëjta, si për kur ne duam të identifikojmë një njeri, duam të identifikojmë një kafshë apo një send, në gjuhën angleze, kur ne identifikojmë njeri, themi he, she, pra i ajo, kur identifikojmë send apo kafshë, themi it. Pra, këtë kemi një uri të re, të cilën do ta përvetësojmë, duke parë dhe foto, dhe duke e përshkruar atë kafshë apo atë send, si në rastin konkret, në përmjet ngjyrës përkatëse. Në këtë rast, përvetësojmë një uri në re, pra, këtë për emër vetor që përshkruan kafshë dhe sendet, por përvetësojmë dhe ngjyrat e cilat i mësuam pak më parë. Le të fillojmë përsëri. It is blue. Pra, është blue. Tregon pra se përshkruhet një send i cili ka ngjyrën blu. Dhe fotoja përkatëse. It is white. Është e bardhë. Dhe në rastin konkret ja ku kemi një kafsh e cila është e bardhë, është mace. Pra, identifikohet kjo kafsh në përmjet këti përemri, duke thënë pra që është në ngjyrë të bardhë. It is black. Është e zezë. Pra, makina është e zezë. It is green. Gjarpri është jeshil. Pra, në këtë rast, fjala gjarpri ose emri gjarpër është zëvendësuar nga përemri vetor it. Pra, gjarpri është jeshil. It. Red. Le të themi e njëjta situatë ndodhet sikundër dhe në situatat e mëparshme, ku ne do duhet të plotësojmë sakt fjalinë. Këtu ne arrim le të përsëritim dhe le të themi identifikimin e përemrit nëpërmjet fjalës it nëse kemi të bëjmë me një send dhe përemrit me fjalën dhe nëse kemi të bëjmë me disa sende dhe përpiqemi të përsëritim dhe në formën e numrit njëjës dhe shumës pra të foljes. Kur kemi të bëjmë me një objekt dhe kur kemi të bëjmë me disa objekte, shohim nga afër dhe duke sjellur ushtrimin. Pra, it is ose are red. Në këtë rast ne kemi të bëjmë, si thamë, me një vezë, kështu që kemi të bëjmë me numrin njëjës. It is red. It is red. They white. Pra, pra është e kuqe, pra veza është e kuqe. Thamë pra, ky përemër vetor identifikon ose zëvendëson fjalën ose emrin vezë. E njëta listë ndodhet edhe në foton e dytë, do të mund të klikonim R në qoftë se ne kishim të bënim me disa le të themi kafsh ose is nëse kemi të bëjmë me një kafsh. Por në këtë rast ne në foto kemi të bëjmë me disa kafsh, prandaj klikojmë R. Do duhet të shpjegoj edhe diçka tjetër, ndonse në gjuhën shqipe në përemri vetor they, i cili është pra përemër vetor i vetës së tretë numri shumës, shkruhet ata më vete dhe ato më vete, ndërsa në gjuhën angleze le themi identifikohet po e njëjtë ata ato. Ne vetëm nëpërmjet fotos identifikojmë nëse janë le themi meshkuj apo femra, ku mund edhe t'i përshtatim. Pra dhe njëherë, kemi të bëjmë me disa kafshë në figurë, ndaj do duhet të klikojmë le themi foljen R. They are white. Ata pra janë të bardhë. Is yellow.
Dhe në këtë rast, ne kemi të bëjmë përsëri me këto dy përemra le të themi vetor, ku përemri i parë është në numrin njëjës, ndërsa përemri i dytë është në numrin shumës. Çfarë kemi të bëjmë? Me çfarë kemi të bëjmë sipas fotos? Kemi të bëjmë me një objekt. Atëherë do duhet të klikojmë pra, no? It is yellow. Are green. Pra është e verdhë. E njëta ligjësi ndodhet edhe për foton në krah. Kemi të bëjmë me disa mall, ndaj do duhet të klikojmë për emrin vetor, numri shumës, pra, veta e tretë, they. They are green. It is blue and green. Në këtë pjesë të mësimit duhet të tregohemi pak të kujdesshëm, sepse tashmë nuk kemi më të shkruar fjalinë dhe ne do duhet të përshtatim foton e duhur me le të themi elementët e duhura të cilat përshkruan, por tashmë ne duhet ta dëgjojmë fjalinë dhe gjejmë rastin për të ripërsëritur sërish ngjyrat, por na kërkohet që ne le të themi të zbatojmë këtë fjali në foton e saktë, ku në dy foto kemi të bëjmë me dy objekte, le të themi, apo një kafshë dhe një objekt me dy ngjyra të ndryshme, ndërsa në dy fotot e tjera kemi të bëjmë me një kafshë dhe një tjetër send ose objekt me një ngjyrë. Kështu të jemi pak të kujdesshëm për të bërë çekun. Gjejmë rastin që përsërisim dhe një herë pra ngjyrat. Dëgjojmë dhe një herë. It is blue and green. Pra, është blu dhe jeshile. It is black and white. Është e sezë dhe e bardhë. They are white. Ato janë të bardha. They are red. Ato janë të kuq. Dhe ja, si pas fotos identifikojmë se kemi dy topa pra të kuq. The dog is black. The dog is white. The cat is black. Atëherë në këtë pjesë të ushtrimit ne na janë dhënë tre situata ku përshkruhet pra tre kafshë dhe përshkruhen nëpërmjet ngjyrës së caktuar, ndërsa ne do të gjejmë në situatën e katërt përshkrimin për katë. Se dëgjojmë edhe një herë. The dog is black. The dog is white. The cat is black. The grass is green. Në këtë pjesë të mësimit, ne dëgjojmë pra fjalin dhe arrim të identifikojmë me foton përkatëse, duke dashur të përshkruajmë sendin në përmjet të ngjyrës përkatëse. Dëgjojmë të një herë. The grass is green do të thotë bari është jeshil, pra bari identifikohet me emrin gras, pra quhet gras, kështu që në foton ne kemi këtë foton e saktë. The flower is red. Lulja është e kuqe. The moon is white. Hëna është e bardhë. The sun is yellow. Dielli është jeshil. Pra sun është emri dielli, është emri dielli, ndërsa yellow është ngjyra e verdhë. Dielli është i verdhë. The sky is blue. Qielli është blu. The sun is yellow. The apple is yellow. Pra dielli është i verdhë, molla është e verdhë. The sky is blue. Qielli është blu. Bëjmë një përsëritje le të themi të përshkrimit nëpërmjet ngjyrave, të përshkrimit të sendit nëpërmjet ngjyrave. The egg is blue. Veza është blu. The moon is Në këtë pjesë të ushtrimit, ne nëpërmjet fotove do të identifikojmë ngjyrën e saktë të objektit. Pra, hëna është dhe kemi dy opsione, e bardhë apo jeshile. Dhe shohim që hëna është e bardhë. The moon is white. The car is... Dhe në rastin tjetër, makina është, kemi dy ngjyra, jeshile ose e bardhë, por ne shohim që nga fotoja makina është e bardhë. The car is white. The grass is...
Pra, bari është jeshil apo i bardh? Shohim pra që bari është i bardh, pra green do të thotë ngjyra jeshile dhe white do të thotë ngjyra e bardh. Dhe bari është jeshil pra. The grass is green. The ball is. E një tali si ndodh dhe për figurën tjetër, për foton tjetër, pra topi është jeshil apo topi është i bardh? Dhe ne shohim që topi është jeshil. The ball is green. The flowers are small. Do doja që të ndaleshim pak në këtë pjesë të ushtrimit, le të themi, sepse tashmë ne do të identifikojmë një tjetër njohuri, pra do të marrim një tjetër njohuri, do të mund t'i përshkruajmë sendet ose objektet e ndryshme nëpërmjet përmasave, i vogël apo i madh. Por në këtë ushtrim ne do mund të shohim që kemi të bëjmë me një send, pra i kemi mësuar tashmë lisin, pra ku kemi të bëjmë me një send, çfarë ndodh me emrin apo me foljen dhe me disa sende. Dhe për sos kësaj do të në faktin që këtë send ne nuk do ta përshkruajmë vetëm nga numri, pra kemi këtë të bëjmë me një apo me disa, por do ta përshkruajmë gjithashtu edhe nga përmasa, kemi të bëjmë me një send të vogël apo një send të madh. Kur themi që ky send është apo objekti është i vogël, themi small, ndërsa kur themi se objekti është i madh, themi big. Le shohim më konkretisht situatën dhe praktikojmë më tepër. Pra, dëgjojmë edhe një herë fjalin për të praktikuar më tepër këto dy cilësi të objektit. The flowers are small. Pra lulët janë të vogla. Bëhet fjalë për disa lule sepse kemi mësuar tashmë lisin ku emri lule flower është shoqëruar nga shkronja s, bëhet fjalë për disa dhe nga folja are. Dhe small është njohuria e re që ne po marrim, pra, që na tregon pra se lulët janë shumë të vogla, pra janë të vogla. The flower is small. The flower is small, pra lulja është e vogël. The egg is small. Veza është e vogël. The eggs are small. Vezët janë të vogla, pra kemi të bëjmë me disa dhe kemi të bëjmë me këto lëthimi vezë, të cilët janë të vogla, ja ku kemi disa vezë të vogla. The fish is big. Peshku është i madh. Tashmë kemi të bëjmë me përshkrimin e objektit, por për të treguar se objekti është i madh. Sam, pra kemi të bëjmë me një peshk, sepse emri nuk është shoqëruar me shkronjën s dhe identifikojmë nga folja is është, pra kemi të bëjmë me një objekt, me një peshk dhe tashmë njohuria e re që morëm, peshku është i madh, big. The egg is big. Veza është e madhe, një italisti si më parë në cilën shpjeguam. The flowers are big. Lulet janë të mëdha, pra flowers, tashmë emri flower është shoqëruar me shkronjën s për na treguar se bëhet fjalë për disa lule dhe identifikojmë më qartë nëpërmjet foljes, pra kemi foljen ar që na tregon se kemi të bëjmë prapë me disa. Dhe shprehja big pra tregon se lulet janë të mëdha. The books are big. Librat janë të mëdhenj. The flowers are big. Në këtë pjesë të mësimit duhet të tregojmë pak të vëmendshëm tashmë, sepse kemi po të njëjtën situatë, pra ne na tregohet madhësia për masat e një objekti, të një sendi, të një kafshe, dhe ne duhet të identifikojmë foton e saktë, duke përmendur pra gjithmonë fjalën është e madhe, ky qena, ky kafsh apo ky send është i madh ose është i vogël. Dhe dëgjojmë me vëmendje. The flowers are big. Pra lulet janë të mëdha. The dog is big. Qeni është i madh. The dog is small. Qeni është i vogël. Dhe nga foto identifikojmë se zonja këtu ka një qen dhe qeni pra është i vogël. The flowers are small. Lulet, ja kemi disa lule këtu, janë të vogla. He is a teacher. Në këtë pjesë të mësimit do doja të ndaleshim sërish, sepse tashmë ka ardhur momenti që ne gjithashtu të njihemi me disa profesione. Pra po prezantohemi me disa profesione, do të mund edhe të shpjegojmë kuptimin e tyre dhe më pas do të vijojmë se çfarë do të na tregoj, pra çfarë do të na rezervoj programi më pas, pra si njohuri të tjera shtesë. E dëgjojmë edhe një herë në platformë pra fjalin.
He is a teacher. Ai është mësues. Dhe ja shohim nga tre fotot profesionet për kace dhe shohim se ky zotëria këtu pra po jep mësim, prandaj është mësues. Përfitojmë nga rasti, përsërisim përsëri për emrat, pra he, kur themi he është për emër vetor, është numri njohjes veta e tretë që identifikon përgjithsisht një burr, një djalë apo një burr. Dhe foljen e tashmë ndim është numri njohjes, përsëri na tregon se kemi të bëjmë me një person dhe morëm një urim e re teacher. Mendoj se të gjithë e dinë tashmë, do të thot mësues. Pra ai është mësues. They are police officers. Ata janë policë. Në fakt përsëri kemi të bëjmë pra me përemrin vetor, numri shumës, veta e tretë vej, të cilët ne kemi mësuar më parë, po ku do doja unë të vendosja theksin, është fjala police officers. Në fakt në anglisht përdoret kjo fjalë me dy fjalë së bashku, por në gjuhën shqipe do të në kuptonim pra policë. Ata janë policë. Dhe i shohim nga fotot që ta zotrin këtu janë policë. She is a doctor. Ajo është doktoresh. Le themi, nëse në gjuhën shqip ne themi doktor për emrin kur kemi të bëjmë me një emër në gjinin maskullore dhe doktoresh kur kemi të bëjmë me një emër në gjinin femërore, në gjuhën angleze është e njëjta ligjësi. Pra doktor ne shprehemi dhe kur kemi të bëjmë me një zonjë, si në rastin konkret që është i përket gjinit femëror, por edhe kur kemi të bëjmë me një zotëri që i përket gjinit maskullore është e njëjta, është i njëjti emër. Pra doktor, ta dëgjojmë një herë. She is a doctor. Ajo është doktoresh. They are students. Qëndron e njëjta situatë, po tashmë ne do duhet të shohim fotot për të bërë përzgjedhjen e saktë. Pra këtu kemi të bëjmë me student. Ta dëgjojmë edhe një herë? They are students. Ata pra janë student. He is a student. Ai është student. She is a student. Qëndron po e njëjta rregullsi të cilën ne e përmendëm pak më parë, kemi të bëjmë me përemër vetor sërish, pra është përemër vetor, veta e tretë numri njëjës, por tashmë duke shprehur she, pra duke parë që kemi të bëjmë përemër she, tregohet se kemi të bëjmë me një vajzë. Pra mund shpeshherë përemri she, për ky përemër vetor përdoret pra kemi thënë për një vajzë apo për një zonjë, dhe në rastin konkret kemi të bëjmë me një vajzë. She is a student. Ajo pra është studente, nxënëse. He is a... E njëta situatë dhe më të më pashme, ne tashmë mësuam pra profesionet të caktuara dhe për të përvetësuar ato, kemi mini ushtrim të vogël, ku në përmjet të fotos do të identifikojmë se për cilin profesion pra bëhet fjalë. Atëherë, he is, pra kemi dy fjalë, police officer apo teacher, pra ai është polic apo mësues, dhe shohim që nga fotoja përkatëse, zotëria pra është polic. He is a police officer. She is a... E njëta situatë që ndronë dhe për foton tjetër, pra ne shohim, she is a, ajo është, pra është polic apo mësues. Jo, kemi të bëjmë me faktin se në foton është faqë një mësuese, pra ndaj zonja është mësuese, she is a... She is a teacher. He is a... Pra ajo është mësuese. Dhe tek situata tjetër, e njëta gjë ndodh, pra kemi të bëjmë një zotëri që është doktor. He is a doctor. They are. Pra ai është doktor dhe në situatën e fundit kemi të bëjmë disa nxënës ndaj nga dy alternativat, students ose doctors, they are, pra ato janë student. They are students. I am a man. Është një situatë pak sa e re për ne në këtë pjesë të mësimit, pra nuk e kemi hasur më parë, megjithatë nuk të duhet të dekurajohemi, çdo gjë do të jetë hap pas hapi, mjaft të kemi dëshirën, vullnetin dhe motivin e duhur për të mësuar një gjë të huaj, pasionin për ta bërë këtë pjesë dhe çdo gjë shkon okay, është çdo gjë në rregull. Atëherë, në këtë situatë ne sikundër shohim dhe nga fotot, kemi të bëjmë me le të themi një dialog që ndodh me dy
dy personazhe, por në njërën situatë, në njërën foto është një personazh pra që fletë dhe identifikohet nga shenja këtu, dhe në situatën tjetër është personazhi tjetër. Pra në qofse po themi keni vajzën dhe djalin, në këtë situatë flet djali dhe në situatën tjetër flet vajza për të prezantuar pra veten, për të njohur pak me këtë pjesë. Dëgjojmë dhe njëherë dhe bëjmë çek foton e duhur që i përshtatet përshkrimit sipas fjalisë në program. I am a man. Unë jam burrë, ja, po fletë zotëria këtu, shojme që a i po prezentove, pra po i thotë djali që unë jam një burrë, sepse kemi parashtesën a. I am a woman. Unë jam një grua. Dhe në këtë rast, në që se na u dha mundësia, përsërisim le themi mësimet të mëparshme, njohuritë të mëparshme, kemi thënëve se kur kemi të bëjmë me një emër i cili është shoqëruar me një parashtes të tillë ë, pra a në gjuhën shqipe që lexohet midis ës dhe has, atëherë kemi të bëjmë me një emër i cili le themi nuk e kemi njohur më përpara, është pa njohur për ne. Dhe ja zonja po prezantohet, pra unë jam një grua, thot. I am a boy. Unë jam një djalë. Dhe nga dy fotot e po e sipërme, më falni, shohim që djali këtu po prezantohet, po tregon, pra unë jam një djalë. E njëjta gjësi si më parë ndodh si foton të cilën e përshkrua më parë, ndodh edhe tek fjala djali që shoqërohet me këtë parashtes, pra. I am a girl. Unë jam një vajzë. I am a teacher. I am not a teacher. I am a doctor. I am not a doctor. I am a student. I am not a student. Do duhet të ndalesha pak në këtë pjesë të mësimit, nëse na kujtohet edhe nga mësimi i dytë, ne shpjeguam pak le të themi formën pohore dhe mohore që merrte folja, kur ne tregonim se po bënim një veprim dhe kur ne tregonim se nuk po e kryenim atë veprim, e njëta gjë ndodh dhe me këtë situatë. Ne kemi formën le të themi pohore, kur ne pohojmë se kemi të bëjmë me një profesion, pra jemi profesionist të caktuar, me që se unë jo me profesionet, dhe në situatën tjetër, në foton tjetër, ku ne tregojmë se nuk kemi të bëjmë me profesionin që u fol pak më parë, dhe kjo shoqërohet për në përmjet fjallës apo shprejhjes not. Në rastin e mësimit të parë, le themi kjo fjallë vendose për para foljes, për të në treguar se një veprim të kryer ose jo, ndërsa në këtë rast, le themi kjo shprejhje vendoset për para emrit, për të në treguar se ne jemi, pra i përkasim profesionet të saktuar, apo nuk i përkasim ti profesionit të caktuar. I am a teacher. I am not a teacher. Pra, bëra një shembull për të treguar, pra se zonja këtu thotë se unë jam mësuese, ndërsa zotëria thotë se unë nuk jam mësues, pra ka një tjetër profesion. I am a teacher. I am a doctor. I am not a doctor. Pra, unë jam doktor, unë nuk jam doktor, dhe shije që zotëria nuk është doktor. I am a student. I am not a student. Dhe njëta situatë dhe për foton tjetër. I have a red book. Në këtë situatë, ne tashmë do të mësohemi që të tregojmë pronësinë e një sendi dhe të përshkruajmë se ngjyrën e këtij sendi, pra kush e ka këtë send dhe çfarë ngjyre ka. Nëse ne kujtohemi pak nga mësimi i kaluar, ne jemi njohur me një formë të foljes, pra me foljen have, që do të ishte le të themi folja ka në kohën e tashme, tregon një pronësi. Përgjithsisht ajo shoqëron një emër ose një përemër, kryesisht përemër në rastin konkret ne kemi të bëjmë me një përemër të vetës së parë, pra kemi të bëjmë me një përemër vetor, numri i njëjës, veta e parë, dhe shoqërohet nga folja have, pra nga kjo folje e thjesht e kohës së tashme, për të treguar se personi në fjalë pra ka, pra posedon diçka, posedon një send të caktuar. Dhe më pas, duke qenë se ne kemi marrë një uri të ri dhe për ngjyrat atyre, tregon se jo vetëm ka një send, por tregon dhe ngjyrën përkatëse të sendit. Dhe ne do të shohim situatat përkatëse për ta praktikuar pak më tepër këtë pjesë. Të dëgjojmë edhe një herë?
I have a red book. Pra, un kam një libër të kuq. Pra, kemi të bëjmë me foljen have, ka, e cila tashmë shoqëron një përemër vetor të vetës së parë numri njëjës, dhe tregon pra pronësinë e një sendi që është libri i kuq. Dhe shohim, identifikojmë nga fotot që zotëria këtu djali pra ka një libër të kuq. I have a yellow book. Un kam një libër të verdhë, pra qëndron në njëjtë shpjegim, e njëjta ligjësi. I have a green book. Un kam një libër jeshil. You have a green book. Tashmë kemi të njëjtën situatë, por ndoshta më parë ne flisnim për veten, pra un kam një libër jeshil, tashmë po tregohet se një person tjetër pra ka një libër me ngjyrën përkatëse. Dhe sërish pra kemi të njëjtin shpjegim si për përemrin, ashtu dhe për foljen. Por tashmë le të themi veprimi i përket një personi tjetër që tregon pronësi të dikujt tjetër. Dëgjojmë edhe një herë. You have a green book. Pra ju keni një libër jeshil. You have a yellow book. Ju keni një libër të verdhë. You have a red book. Ju keni një libër të kuq. Dhe ja shohim ne vajzën tu që po thot pra se djali ka një libër të kuq. Are you a doctor? Në këtë pjesë të mësimit, unë do doja të kishim pak vëmendje, sepse është një pjesë e rëndësishme, ndonëse në mësimin e mëparshëm, nëse ju kujtohet, ne filluam të mësonim disa pyetje të thjeshta në gjuhën angleze, të njëjtën gjë po bëjmë dhe në këtë pjesë të mësimit. Ne po përpiqemi të pyesim, por tashmë sikundër morëm një uri të reja profesione, tashmë po mësojmë të pyesim rreth profesioneve. Do të shpjegojmë më pas edhe ligjësinë se si ndërtohet kjo pyetje dhe se si jepet përgjigja, por le të zgjedhim në fillim situatën e parë. Atëherë, në qoftë se themi are you a doctor, pra pyesim nëse ju jeni doktor, shohim se folja are del përpara, pra qëndron përpara emrit. Dhe kemi disa mundësi le të themi përgjigjeje, pra yes, I'm a doctor, no, not a doctor. Tani, ne shohim në situatë se një djalë nuk ndihet mirë dhe vajza e cila shoqëron pyet personin përkatës, pra jeni ju një doktor? Dhe shohim që personi përkatës nga fotot është doktor. Atëherë e dëgjojmë një herë pyetjen. Are you a doctor? A jeni ju një doktor? Dhe shohim dhe më pas përgjigjet e mundshme. Yes, I'm a doctor, pra po jam një doktor, no, I'm not a doctor. Dhe sipas fotos? Yes, I am a doctor. E një italisi që ndronë dhe për pyetje dhe për fotot e tjera, po tashmë ne duhet të bëjmë vetë pyetjen dhe të përgjigjemi. Dhe pyetja do tjetë? Are you a doctor? Pra, a jeni ju një doktor? Dhe shohim në foton përkatëse që zotëria nuk është doktor. Dhe pra që më tepër, shohim sa i ka ngritur dorën duke thënë se unë nuk jam doktor. Pra nga dy përgjigjet, I am a doctor, no, I'm not a doctor, atëherë vendosim përgjigjen e saktë. No, I am not a doctor. What are you drinking? Dhe kemi një tjetër le të themi formë pyetje, e cila pyet për një veprim të caktuar. What are you drinking? Që do thotë çfarë po pi apo çfarë je duke pirë? Dhe pse jo gjejm pak rastin ta rishpjegojmë le të themi këtë pjesë, pra what are you drinking? Bëhet fjalë për veprimin e të pirit, pra po pyete se çfarë je duke pirë, drink pra do të thot pi, dhe nëse i rikujtohemi mësimeve të tjera, në momentin që ne kemi të bëjmë një pra pashtesë ing me gjerundin pra ing, atëherë tregohet se po pyetet për një veprim i cili po kryhet. Dhe vajza po pyet, ta dëgjojmë pyetjen përsëri dhe më pas përgjigje. What are you drinking? Pra çfarë po pi? I am drinking water. Po pi ujë, pra ose jam duke pir ujë. What are you eating? Çfarë po ha? Në këtë moment, pra në këtë situatë, ne kemi të bëjmë me të njëjtën pyetje, me të njëjtin ndërtim pyetjesh le të themi, por ndryshon situata, ndryshon veprimin. Nëse në veprimin e parë po pyesim rreth pra çfarë ti po pi, rreth situatës çfarë ti po pi, në këtë moment po pyesim se çfarë ti po ha. What are you eating?
I am eating rice. Pra çfarë je duke ngrohtë? Çfarë po ha? Un po ha oriz. What do you have? E njëta situatë ndodh dhe me këto foto, le të themi. Përsëri ne kemi të bëjmë me në pyetje, mësojmë si të pyesim në gjuhën angleze, por tashmë ne duam të dim pronësim, pra pyesim dikë se çfarë ka. Kështu që nëpërmjet pyetjes ne shohim dhe përgjigjen dhe shohim se personi në fjalë ka dy objekte të ndryshme, pra pyetja është e njëjtë, por objektet që për personi posedon apo ka janë të ndryshme. E dëgjojmë edhe një herë. What do you have? I have a sandwich. Pra, çfarë keni ju? Un kam një sandwich. What do you have? I have a pen. Çfarë keni ju? Pra, un kam një stilolap. I am a teacher. Ta shpjegoj përsëri këtë situatë në mënyrë të tillë që të kemi të lehtë të përzgjedhim foton e saktë, por dhe të vendosim në njohuri tona dhe një tjetër njohuri të re. Atëherë, nëse ne më parë u njohëm me profesionet përkatëse, le të themi se kur ne kemi të bëjmë me një person i cili ka një profesion të caktuar, emri merr një trajt së bashku edhe me përimin, ndërsa kur ne kemi të bëjmë me disa persona që kanë të njëjtin në profesion ose mund të kenë profesione të ndryshme, atëherë si për emrin dhe emri merr trajta të ndryshme. Ti dëgjojmë dhe i shpjegojmë më pas sërish. Atëherë, ta dëgjojmë dhe një herë. I am a teacher. Pra, unë jam mësuese. Në këtë rast, zonja thot se është mësuese dhe bëhet fjalë për një individ. Ndërsa në foton e dytë, ne kemi të bëjmë me dy mësues, pra nuk kemi të bëjmë me një person. Prandaj, çfarë do duhet të zgjidhim ne nga fjalit përkatëse? We are teachers, we are girls, I'm a girl. Atëherë, ne jemi mësues, ne jemi vajza, nuk ka të bëjmë me situatën tonë dhe unë jam vajzë. Pra, me situatën tonë ka të bëjë kjo fjali. Pra, ne jemi mësues dhe shohim se fjala teacher shndrohet në duke marrë shkronjën së emri, pra shndrohet duke marrë shkronjën së për të na treguar se tashmë bëhet fjalë për disa persona dhe shohim ne që kanë dy persona, e kemi të identifikueshëm dhe nëpërmjet foljes të cilën ne kemi përsëritur, por në të njëjtën kohë tashmë dhe për emri, pra nuk kemi të bëjmë për emrin vetor të vetës së parë, numri 1, por kemi të bëjmë për emër vetor të numër shumës tashmë. Ne, pra we do të thotë ne, pra we are teachers. We are teachers. E një italisi, një ta regullësi që ndronë dhe për fotot e tjera, tashmë ne duhet të gjejmë se çfarë pra personifikojnë këto foto, pra kemi të bëjmë me një person, kështu që kemi të bëjmë me I am a girl, pra unë jam një vajzë. I am a girl. Dhe në foton përkatëse, shohim se kemi të bëjmë me tre vajza, ndaj qëndrojnë në njëta rregullsi që ne folëm pak më parë, kemi pra shumësin e emrit në përmjet shkronjës së, kemi foljen arë që identifikon se kemi të bëjmë me disa persona, dhe për emrit tashmë ndryshon, pra është për emër vetor, numri i shumës, pra veta e tretë, pra ne. We are girls. Pra ne jemi vajza. We are girls. We are boys. Pra ne jemi vajza, ne jemi djem. Le themi po bëhet një përsëritje të për emrave në numrin shumës, ndërkohë që gjejmë vend përsërisim dhe emrat kur ato arrin të marrin numrin shumës. Në këtë rast kemi të bëjmë me emra të rregullt, të cilat kur kemi të bëjmë me disa persona marrim shkronjën S. Dhe këto emra të tjerë janë emra të rregullt, kështu që në numrin shumës sërish marrin shkronjën S, pra kemi për emrin vetor numrin shumës vetë e tretë sërish. We are police officers. Pra ne jemi policë. We are doctors. Ne jemi doktor. I have a red bicycle. We have green bicycles. I have red apples.
Në këtë pjesë të ushtrimit, secili pra arrin të përshkruajë objektin të cilin ka nëpërmjet ngjyrës përkatëse, zotëria thotë se unë kam një biçikletë të kuqe, pra gjejmë rastin që të përsërisim dhe një herë përshkrimin e sendeve nëpërmjet ngjyrës, pra kemi të bëjmë me një biçikletë, bicycle, dhe ngjyra së cilës është e kuqe, red, e njëta gjë ndodh edhe tek zonja. Në këtë rast nuk kemi të bëjmë me një send, me një objekt, por kemi të bëjmë me dy objekte, duke identifikuar atë nëpërmjet fjalës bicycles, pra shtohet emri shkronja S për të treguar shumësinë e tij, dhe ngjyra pra janë të jeshile. Ne kemi pra bicikleta jeshile. Dhe vajza ka moll të kuqe, e shohim pra nëpërmjet emrit që shtohet shkronja S, jep shumësinë e saj, dhe ngjyra pra ngjyra e kuqe. Dhe vajzat, we have green apples, pra ne kemi moll jeshile. Pra shohim pra apples shumësinë merr shkronjën S i numrit dhe ngjyra green pa jeshile. Have red flowers. Në këtë pjesë të ushtrimit, ne do duhet që të plotësojmë, le të themi, për emrin e caktuar, ku identifikohet, le të themi, pronësia, pra nëse kemi të bëjmë me foton e parë, themi se unë kam një, kam lule të kuqe. Nëse kemi të bëjmë me foton e dytë, pra zonja tregon se, le të themi, shoqja e saj ka lule të kuqe, e kështu me radhë, do jemi pak të vëmendshëm për të gjetur, pra, le të themi, për emrin e saktë. Pra në rastin konkret, bëhet fjalë për veten, shohim dhe shenjë identifikuese ku vajza po flet për veten, prandaj kemi dy për emra, unë dhe ajo. Pra nuk mund të themi për veten tonë ajo, kështu që plotësojmë fjalinë nëpërmjet për emrit vetor, pra unë, veta e parë, numri 1 e kemi thënë. I have red flowers. Have red flowers. Pra, unë kam lule të kuqe dhe në rastin konkret, si kemi thënë, shojmë shenjën identifikuese. Kjo shenjë na identifikon se cili person është duke folur, pra duke treguar. Dhe vajza në fjalë po tregon se shoqja e saj ka lule të kuqe, pra nuk mund të themi pra ai, sepse si kemi thënë, ai është për emër vetor numri 1-s, veta e tretë që tregon pra pranimin e një mashkulli, e një djalë ose një zotërie, ndërsa në rastin konkret ju tregon pra se vajza po i drejtohet shoqes së saj, prandaj do vendosim ju. You have red flowers. Has red flowers. E njëjta logjikë qëndron edhe si fotoja më parshme, ku shohim se ne kemi të bëjmë me një djalë, prandaj vendosim për emrin. He has red flowers. Pra ai has red flowers. Pra ai ka lule të kuqe, ju keni lule të kuqe dhe vijojmë me situatën e radhës. Tashmë po tregon shoqja, po tregon për mikeshën e saj dhe kemi dy alternativa për emrin unë dhe ajo. Po bëhet fjalë për, le të themi, shoqja po tregon për një person të tretë, kështu që pra shumë tepër është e gjinisë femërore, kështu që ne duhet të vendosim për emrin she, sikur ndur kemi shpjeguar dhe ligjësitë e mëparshme pra gramatikore. She has red flowers. Have red flowers. Pra ajo ka lule të kuqe. E njëjta nisi që ndronë dhe në foton përkatëse, por tashmë kemi të bëjmë me disa persona. Pra ndaj ne kemi tre alternativa. Alternativa e parë për emri hi, ai nuk ka të bëjë, sepse ai kemi thënë është për emër vetor numri 1-s, veta e tretë, pra personifikon pra një person. We, ne, dhe shi, ajo, që përsërin bie kjo nisi, sepse kemi të bëjmë pra me disa persona. Prandaj, për emri sakt është we. We have red flowers. Have red flowers. Pra, e njëta rregull si sekundë e shpjeguam më parë, pra kemi vendosëm, le të themi, këtë për emër, sepse ky për emër ne na identifikon se kemi të bëjmë me disa personazhe, pra dhe në rastin konkret kemi të bëjmë me tre persona, pra kemi të bëjmë me për emër vetor, numrin shumës, që tregon pra pranimin e ekzistencën e disa personave. Vazhdojmë veta e tretë këtu, që mos të harrojmë këto, sepse duke ditur dhe lisit gramatikore, identifikojmë dhe foton përkatëse dhe arrim që ta memorizojmë më mirë, më shumë më mirë dijen, pra. Ndërsa në rastin konkret, kemi të bëjmë me për emrin vetor numri i tretë shumës, they, ata, she dhe he, kemi të bëjmë me për emrin vetor por që janë numri 1-s, pra tregojmë për një person, kështu që kush do të jetë, le të themi, zgjedhja e saj, do të jetë they, sepse ne kemi të bëjmë me dy persona këtu.
They have red flowers. Pra ato kanë lule të kuqe. What is the man doing? Qëndrojmë përsëri dhe te kjo pjesë e mësimit, sepse kemi të bëjmë me një tjetër mënyrë pyetje, por tashmë ne po pyesim për veprimin që po kryhet. Pra what is the man doing? Në rastin konkret ne po pyesim se çfarë është duke bërë burri. Dhe do të plotësojmë ushtrimin duke parë një çik edhe veprimin përkatës. Plotësojmë ushtrimin dhe shpjegojmë gradualisht situatën. E dëgjojmë edhe një herë pyetjen. What is the man doing? Pra, çfarë është duke bërë burri? Dhe shohim tre alternativat. Në rastin e parë kemi djalin. Pra, nuk mund ta japim përgjigje me djalin kur ne na pyetin për një zotëri. Pra, nuk qëndron kjo pjesë. Dhe në rastin tjetër ne kemi të bëjmë me një me përgjigjen e cila është prezente, është përfshirë një grua, dhe sërish nuk mund të japim një përgjigje të tillë, ndaj përgjigja saktë është the man is cooking. Pra, burri po gatuan. Sepse kjo përgjigje arrin të jetë e përputhshme dhe e saktë për foton përkatëse. The man is cooking. What is the woman doing? Qëndron në njëjta rregullsi, pra e njëjta shpjegim dhe për situatën tjetër, çfarë po bën gruaja? The woman is reading. What is the boy doing? Pra, çfarë po bën gruaja? Gruaja po lexon. E njëjta gjë ndodhet edhe me situatën e tretë, pra what is the boy doing? What is the boy doing? Çfarë po bën djali? The boy is running. Djali pra po vrapon ose është duke vrapuar. Ndërsa në këtë situatë ne na është dhënë përgjigja e situatës përkatëse, pra nëpërmjet fotos, dhe ne do duhet të gjejmë pyetjen, pra do duhet të gjejmë pyetjen e saktë. Në rastin konkret këtu na flitet na pyetet për një vajzë, nuk ka të bëjë me foton. Në rastin tjetër na pyetet për një zotëri që është polic prap, nuk ka të bëjë me foton, dhe në rastin e tretë ne na pyetet për një zotëri që është doktor. What is the doctor doing? Pra çfarë po bën doktori? Dhe kjo është përgjigja e saktë. What is the doctor doing? The doctor is writing. Pra, çfarë është duke bërë doktori? Në mënyrë të tillë që të memorizojmë pak edhe një mënyrë tjetër të pyeturit në anglisht, dhe përgjigja jepet the doctor is writing. Pra, doktori është duke shkruar ose po shkruan. Përfitojmë nga rasti që duke mësuar të bëjmë pyetjen e tillë në anglisht, ne arrim që të rifreskojmë edhe një herë një uri për profesionet e caktuara dhe në këtë rast pa kemi profesionin e doktorit. E njëjta ligjësi dhe e njëjta situata ndodh edhe në foton e tjetër, pra foton e dytë. Dhe këtu do duhet të gjejmë pra pyetjen e saktë që korrespondon apo përputhet me përgjigjen e dhënë në foto. Atëherë thamëve këtu kemi të bëjmë me na pyetet për një vajzë, na pyetet për një doktor, ndërsa këtu na pyetet për një zotëri që është polic. Dhe nga fotot shohim që kemi të bëjmë me një zotëri polic. What is the police officer doing? The police officer is driving. Pra, çfarë është duke bërë polici, ose çfarë bën polici? Polici është duke ngar makinën, ose duke drejtuar makinën, po drejton makinën. E njëjta situatë ndodh edhe në foton e tretë, pra do të shohim se cila do të jetë pyetja e saktë. Atëherë, këtu kemi të bëjmë sërish me një zotëri doktor, një zotëri polic, dhe përgjigja e saktë është kjo. Pyetja e saktë që i korrespondon, pra i përputhet përgjigjes në foto është kjo. What is the girl doing? The girl is walking. Pra, çfarë është duke bërë vajza? Vajza po ecën. What are you doing? I am writing. Në këtë situatë të cilën pra janë të identifikuara këto dy foto, tashmë ne po pyesim personin tjetër se çfarë është duke bërë. Dhe kemi një tjetër formë pyetje, pra what are you doing? Pra çfarë ju po bëni ose çfarë jeni duke e bërë? Dhe shohim edhe nëpërmjet fotos se në këtë situatë ky djalë i vogël është duke pyetur zonjën se çfarë është duke bërë. Dhe zonja jep një përgjigje përkatëse. Le ta dëgjojmë edhe një herë. What are you doing? Pra, çfarë po bëni? Çfarë jeni duke bërë? E shohim dhe të shkruar. I am writing. Jam duke shkruar ose un po shkruaj. What are you doing? Çfarë po bëni? Pra, çfarë jeni duke bërë? I am driving. Pra, zotëria e pyet në telefon zotrin tjetër dhe zotëria tjetër i përgjigjet se jam duke ngar makinën ose jam duke drejtuar makinën. Goodbye. Goodbye.
Goodbye. Goodbye. Mirë pra, miq, ky ishte edhe leksioni i tretë i gjuhës angleze. Ju uroj suksese dhe do të ridëgjohemi sërish në leksionin apo në mësimin e ardhshëm.